5 gënjeshtra rreth analizave të gjakut që na mbajnë me simptoma për vite me radhë. Gënjeshtra e parë. Analizat më kanë dalë normal. Jam 100% mirë. Jo. Shumë probleme fshihen edhe kur vlerat janë normale në testet e gjakut. Gënjeshtra e dytë. Mjaftoj të bëj analizat një herë në vit dhe s'ka problem. Në shumë raste, kur kemi lodhje dhe simptoma që vazhdojnë, duhet i bëjmë më shpesh se vetëm një herë në vit. Gënjeshtra e tretë. Më bien flokët, me siguri mund të kem çik mungesë hekuri, marr hekur dhe jam rregull. Jo. Do mbar tiroidet, do mbar inflamacionin, do mbar vitaminat, mineralet. Është një puzzle e gjithë që plotësohet, nuk është vetëm një vlerë. Gënjeshtra e katërt. Sa më shumë vitamina të marr, më mirë do më dalin analizat. Gabim. Për shembull, kur kemi mungesë hekuri dhe marrim suplemente hekuri, në analizë, në test të dalë hekuri normal, por në fakt ne mbulojmë arsyen pse po na humbet hekuri. Janë disa suplemente që kur i marrim të gjitha së bashku ndryshojnë vlerën e saktë të analizave. Duhet kemi shumë kujdes të këshillojmë me mjekun përpara se të marrim suplemente. Gënjeshtra e pestë. Kur mjeku thotë, nuk ka nevojë të futesh se shumë mirë ke analizat, por disa përgjigje që janë normale për njërin nuk janë normale për tjetrin. Rasti i fundit që kam parë në GP ka qenë një pacient i cili ishte mbartës talasemie. Dhe kur kemi parë testet e gjakut, normalisht për atë ato testet e gjakut janë okay, janë normale ato përgjigje. Ndërsa për dikë tjetër që nuk është mbartës talasemie normalisht do shqetësoheshim ato rezultate. Prandaj them që për disa vlera janë normale dhe për disa jo. Duhet të këshillojmë me mjekun, vetëm mjeku dhe stafi mjekësor duhet jetë i gatshëm për t'i shpjeguar në mënyrën e duhur përgjigjet e tyre. Nëse doni që të mësoni më shumë rreth analizave të gjakut, për shkrimin, leximin e tyre, në këtë faqe do mundohemi të bëjmë sa më të qarta gjërat dhe sa më thjesht. Prandaj ju lutem më ndiqni nëse doni të keni më shumë video të tilla rreth analizave të gjakut. Ju përshëndes.